apo në raport me zhvillimet ditore në Kosovë? Jo, në fakt, ne si parti parlamentare morëm mesaje direkte nga Departamenti i Shtetit, që qëllimi të cilave është që të komunikojmë me qytetarët dhe të trasojmë, si me thanë, të transmetojmë këtë loj zhgënjimi. Ne këtë zhgënjimi kemi marrë edhe me shkrim para disa ditësh, kur Departamenti i Shtetit ka lëshuar deklarat, dhe kjo është përgjithsisht. Ne e bëm nga ana jonë një propozim që është që të bëjmë arritjen e nënshkrimit të një karte partneriteti strategjik në mes SBA-ve dhe Kosovës, e cila do të avansonte bashkëpunimin tonë, por edhe lidhjen në mes të dyja shteteve, dhe ajo pastaj do të ishte një kartë bashkëpunimi në kuptimin e avancimit në fushat të ndryshme të mbrojtjes, para së gjithash edhe nivelin politik, edhe nivellet të tjera të bashkëpunimit ekonomik. Kjo ishte ideja jonë dhe kjo është ambicia jonë për ta bërë këtë, është një marveshje bilaterale, ndërkomtare dhe që do të avanson të raportet. Por për të arritur të kjo, gjithsesi duhet të tregojmë para prakisht se nivel tjetër serioziteti në kuptimin e sjelljes qeveritare për kashi SBA-ve, sepse këtë gjuhë SBA-ja ka nuk e mbaj mend ta ketë përdorur më herët për sa i përket sjelljes të qeverisë. Edhe e fundit, çka tjetër është në agjendë, cila takime tjera i keni të konfirmuara si delegacion partijak atje, edhe çka është kushtimisht po them agjenda që po tentoni me shty ose me përfaqësu? Faleminderit shumë. Nesër do të kemi takime në Pentagonin e Shtetit, do të kemi edhe takime të tjera me kongresist dhe senator, do të kemi me përfaqësues medias, institutesh dhe universitete. Kjo do të jetë paraforsisht, domethënë, agjenda edhe në 3 ditë të ardhshme përgjatë javës. Zonel Lyshaku, faleminderit shumë për këtë inkuadrim në kontekst. Kuptohet, do të kemi përfaqësues të LDK-s gjatë javës, do të marrim më shumë detaje edhe për qendrimin tuaj partijak. Ju falenderoj edhe një herë. Faleminderit, përshëndetje. Të ndërpreva tash kemi më shumë kontekst. Qendrimi është i qartë i LDK-s, nota zhgënimi kanë marrë në takim me Skobar. LDK-ja ka shkuar në Washington me Vancouver për qeverinë e Kosovës. Në rregull, mirë. Besoj se shkojmë pa u ftuar. Dakor. Po, në rregull, krejt në rregull. Po çysh sezonin goj një herë problematikën që quhet Serbi. Asë një herë se ka përmend. Të këja që 30 vjetë. Jo, në Washington, me shku në Washington. Mirë. Jemi duke folë për një kontekst të caktuar, me qenë se jemi edhe në kontekst me Serbin, tërheqjen e strukturave me urdhër të Serbis, edhe zbrozjen e institucion. Amerikan LDK bravën e me akaldu. A, lene tash, le tash. Je parti opozitare, shkon në Washington e përmen njëherë Serbi. Njëherë, bile. Ashtë ta kam përmenë? Jo, jo, deklarata ke komplet, qka është thonë? Mërë në takimit, po më në. Komplet mërë në takimit, në deklarata. Qëtona, në përshërbimi me qka është për publik. Komplet në qka kemi folë. Ne folëm për me Escobarin për këte, për këte, për këte dhe për këte. Kur kënë s'kishë zonë venë Serbia.